Mirëdita të gjithëve, i nderuar zotë kryeministër, i nderuar zonja ministre, të nderuar drejtues të shkollave, mësues dhe oficer të sigurisë, të dashur nxënës, është një privilegj dhe kënaqësi që ju drejtohem sot në fillim të këtij viti që shënon një etapë të re të udhëtimit tuaj drejt dijes. Mirëarsimimi mbetet themeli mbi të cilin ndërtojmë të ardhmen si individ, por edhe si shoqëri. Suksesi i një udhëtimi është i lidhur ngushtësisht edhe me sigurinë që çdo nxënës e mësues të ndihet i mbrojtur në mjedisin e përditshëm shkollor. Paketa e sigurisë në shkolla është një nismë në vitin e dytë të zbatimit dhe konsolidimit të saj. Ajo është hartuar me një qëllim të qartë të garantojë që çdo shkollë të jetë një vend ku mbizotëron jo vetëm arsimi cilësor, por edhe siguria për të gjithë, e ku masat janë gjithë përfshirëse dhe synojnë mbrojtjen e gjithë komunitetit shkollor. Aktualisht kemi shtuar praninë e forcave policore me dhe pa uniform në zonat rreth shkollave, mbi kqyrjen e tyre me kamera, me qëllim kontrollin dhe parandalimin e çdo incidenti që dëmton shëndetin dhe sigurinë e nxënësve. Janë instaluar kamera sigurie dhe sisteme monitorimi në hyrje në të gjithë perimetrin e institucioneve shkollore për të garantuar që çdo incident të parandalohet në kohë dhe të ndiqet penalisht po ashtu. 240 oficerë të sigurisë janë ura lidhëse mes Ministrisë së Brendshme dhe asaj të arsimit, syri dhe veshi i policisë në shkolla janë një hallkë e pazëvendësueshme dhe vlera e shtuar e gjithë sigurisë së nxënësve në shkolla. Siguria rrugore po ashtu për nxënësit, stafet pedagogjike dhe të gjithë komunitetin është po aq e rëndësishme sa siguria publike. Ndaj që në fillim të këtij viti kam kërkuar një qasje tjetër për menaxhimin e trafikut rrugor me fokus për mirësimin e sinjalistikës rrugore dhe parandalimin e çdo aksidenti të mundshëm rreth shkollave. Më lejoni t'ju informoj se së shpejti Qeveria Shqiptare do të vendosë në zbatim projektin Smart City, një nga projektet madhore të Shqipërisë 2030 në aspektin e sigurisë kombëtare. Përmes tij synojmë një standard të ri monitorimi, kontrolli mbi qyrje dhe analizimin e pamjeve të rrugëve, hapësirave të mëdha, qyteteve, përfshirë këtu dhe shkollat dhe çdo ambienti publik. Ky projekt do të modernizoj edhe mëtej infrastrukturën teknologjike të policisë së shtetit. Të gjithë së bashku jemi të angazhuar për të ndërtuar një Shqipëri më të sigurt e më të mirë për brezat e ardhshëm. Ju falemderit dhe ju uroj një vit sa më të mbarë shkollor. Ftoj kryeministrin Edi Rama për fjalën e rastit.